Kryebashkia ku Erion Velia i ka prezantuar planin e përgjithshëm vendor për para banorve të njësis 7 dhe 5. A ju shpresë se Tirana nuk ka nevoj për sa më shumë rrug për makinat, por sa më shumë hapsir për bicikletat dhe kalimtarët. Kryebashkia ku Erion Velia i ka prezantuar planin e përgjithshëm vendor për para banorve të njësis 5 dhe 7. A ju shpresë se Tirana nuk ka nevoj për sa më shumë rrug për makinat, por sa më shumë hapësira për bicikletat dhe këmbësorët. Velia i mori shembull aksidentin e dy ditëve më parë ku një grua u shtyp me makinë teksa kalonte rrugën. Dhe për këtë, kryebashkiaku tha se në të dy unazat e kryeqytetit përparësi nuk do të kenë makinat. Mjafton t'ju kujtoj vetëm aksidentin e para dy ditëve për të dëshmuar që jo vetëm kemi rënë dashuri me makinën, po dhe po e përdorim keq. Tu nuk është puna vetëm të bëjmë më shumë rrugë, tu është puna dhe ndryshojmë pak mentalitetin. Vendi varfër me naftën të çmim të lartë dhe gjysma e rinis bën xhiro dhe xhiron gomat. Kjo është punë kultura. Propozimi ynë është që unaza e 2 dhe 4 të jenë të fokusuara kryesisht tek transporti publik, tek kursitë e bicikletave, kursitë e pedonaleve dhe pistat e vrapimit. Duke qenë se Tirana është një qytet i madh, Velia ju bëri apel qytetarëve që të shmangin përdorimin e shpesh të makinës. Në lidhje me planin vendor, kryebashkiaku theksoi se do t'i shërbejë çdo lagje në Tiranë.